E marë, qështja më thonë është që për atë debatin që patëm para prakun, dhe në taborizimet nuk nënkupton, sepse ai vlerësimi jonë gjithë ka qenë me ata ose me këta, me regjimin e vjetër, me regjimin e ri. Në gjykimin tamë, kur ti thu të kalum kanë bolë shime për asociacionin, kanë reziku për me bo një shtetë jo funksional, kjo është me i gjyku ata. Kjo nuk nënkupton që jam një stënd këta të rritë. Dhe ana sjeltas, kur i gjykon këta të rritë, që i thu këtynve... Jo, jo, kur i po, pa tjetë që i gjykoj. Të mund është me... E di dhe kia të vërtetimin të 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 Komisionin tjetër të abije dhe licenzën e ka në nënshkru Albin Kurti ato. Tash, kur thu për të rritë, nuk po kanë guxim me që marveshje din fund, nuk po kanë vullnet me ndryshu sene për cilat kanë premtu që kanë me i bo, kjo gjykim për të rritë, nuk jam një stënd të vjetërit. Dhe anasil tash, qështë a thash, tash, duhet mi avon Cezarit që e shështë e Cezarit për të dyja palet. Por, për këtë situatë, për situatën e kryume e tha ju ledhe njëherë, për qase në pa bara partë. Nëse situata geopolitike, së të mos me Ukrajinën dhe një konflikt i ri potencial, mundët me përbashkësinë evropiane me i trazu shumë a shumë ujnët, nështëta, Zoti Kurti është ai lloj politikanit që menon që në kriza mundet me përfitu, ndërka që bëheja menon që në kriza duhet me qëtësu. Sa shteti ka bojt si Albin Kurti? Sputni. Qësi shteti, sa i ka bojt maherët Albin Kurti? Qështë qësi shteti? Qësi situata, sa herë i ka bojt shteti? Sa shteti kanë bojt njëtë si ka bojt? Jo, jo, Albin Kurti, sa i ka bojt qësi? Me dëmrek është situate pa rezultatë. Jo, po du me të vetë Albin Kurti. Sa shtete i ka bërë? Sa që si situata i ka ndrejtë që shtetë? Sa shtete i ka bërë që shtetë i ka bërë? A vëdhe tharë më së pëspetetë, tharë më së pëspetetë me më një mu. Albin Kurti i ka një të situata. Që ti tashë, Albin Kurti, e verhoqja, që shështë e konga borë diçka për me për situatë? Që shështë e konga? Qërkoz me bërë. Po qërkoz është, po qërkoz është, po fojnë ti. Albin Kurti i ka bërë situatën geopolitike dërë. Ata ta shikon rezultat pozitiv kjo, jo. Po ma bre, qëre, go, unë ta pranoj drejtën që ja dhura. A ma mo që shto bre, e verozë janë priu shpatën dhe jelë për situatën. A bëdin, a i gore ka bërën, ti për dënë me dhënë për shtypen që janë bërën, këtu veqotë sa ba, edhe i analizohë butën edhe e qëtë situatën. Pa të lutën, pa të jetën. A ma, a ma se. E dim kështë Albin Kurti. Kjo është situata. Mas, mes bëjë ka. Duhesh me kuptu. Se aj me të ngu, aj kuqët vetë. Jo, jo, jo. Aj kuqët. Aj shumë qërës, po më gënë do një ka gërvalla dhe pja kuqët. Edhe ajo nisa e s'kuqët, ka dollë pja zhuj rani. Lirim, kjo është qështja. Lirim.